Jo, për momentin është 26 shkolla në Paris, për si fazë biletuse. Shpresojmë se do të rrjedhë tjera për vitin e ardhshëm. Në emër të prindve, nxënësve, në emër të personelit arsimor, në emër të kolegëve, ju falënderoj shumë për këtë nisje, iniciativë e cila besoj që nuk do të jetë më solemne në këtë mënyrë, sepse kjo do duhet të ishte zakonshme e përditshme në shkollat tonë.